Po do ta çojmë në azil. Sot e ka zënë skle, sonte e ka zënë skleroza, mbrëmë parmbrëmë një një javë tjetër, po bën gati një dy muaj s'po bën, s'ka bërë kështu, ka zënë sklerozë. E ka zënë sklerozë. skleroza. Tash e, çfarë prisni? E ka zënë skleroza. Tash na e vjeç ajo. A dojnë çik yzmet tash i kjo të shëbesh. Hajde të të shtri, hajde, se më çmend, hajde. Hajde, u shtrive një herë. E, me. E, me në nona ka qenë belaja. Hajde, shtru, hajde, çu, çu. Shtriu, hajde me mua. Ja, si janë, e? S'ka, Mhm. s'ka, s'ka. Dhe të bashkun. S'ka, s'ka. Ja ku i ke o nëno lekat, ja, tufën me leke ka. Aman mos e ngasmo për leket, aman. Aman. I kam dhëtë, i kanë dhëtë, s'tim, ik, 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 ik. Nuk t'i merr njeri lekat me nëno, jo, o Miguel, çfarë bën ore? Shtriu, ha. Dhe me kërku e të kjo. I në rëzovi, i. Po nuk të dhjes me mut, e, ua, sa e ndyrë, ore. Sa e ndyrë. Jo, më rëzovi, jo, po të shtri ajo. Po që me bëni kështu me, me grajve, e apo i mësoni juve. I mësoni juve, i mësoni. Oj. E, qesh tash, njerëz qesh, njerëz qan, njerëz se çfarë, se çfarë s'të marr vesh or plak. Nuk të marr vesh, njerëz qesh, njerëz qan, njerëz se çfarë bën. Njerëz qesh, njerëz qan, njerëz Oj, të O, lele. natën e natën po rinë këto. njerëz o bobo. Të natën e natën. Shuaj o Miguel. Ikë. Njerëz qesh, njerëz qan, njerëz se çfarë, se çfarë ka. Hej. Hej, më more cigaren dia. Të di unë, nga le, është cigaren time, o. Sa leka ishte E kjo? ka mendjen te lekat nena. Ha, sa leka ishte kjo? Ha. O Sali Berisha, po iko ta qifsha të kurve mu në pith ty. Në familje ka edhe edhe debate, ka edhe të bërtitura, ka edhe çdo gjë në familje. Mos 50 metra ke. Sa ishte kjo? Hape divani se dorëzohet. Dhe Divani është mban dy gjyshe aty more, çfarë thoni? Mban mua edhe... A vazhdo. Të kisha cik. Ha Miguel, Ha. sa metra e ke? Na e tregoj një çik. Hajde, do e matësh një? Ha? Pa dale të të matim mirë o Miguel, sa i gjatë je dal? Hajt, po po metro është që që i them, hajt. Çou. Ha. Sa? Çou. Ha. Prita. Prita. Ha, drejtoju. Prita. Drejtohu. Jo. Piç këtë deri ty. Mos u ngri, ha? Ha? 1.70 të loqja, ore. 1.70 jam. 1.70 ore. 1.70 ky ore. Po unë sa jam? Ti jam. Shiko më që, ku jo? Zara, pa to atlet jam. 1.60 ti. Sa? jo, ore, jo. Shiko më mirë, më. Kap me kambat edhe kape. Ha? Ndara. Po ja, ti me gjithë këpucje. Ha, Po le moment. shiko. E, ja, që 1.60 e... e ca metra. Ku 1.60 o? Po 1.60 Tash i di unë dale e prit. Ti je fiks dale e prit. Drejtoje kokën të mos më bëj mua ore. A, po, u drejtova. Koka është drejt ashtu, nuk Ah. është për lart. Je deri prit. Dale. Deri këtu e prit. Na. Deri te kjo shtata. 1.6, si ka mundësi të jem i gjatë më? Se më i gjatë atje? Ç'ne më gjatë ti o piç këtë dherit. A po tash ti unë jam zgjatur, a çfarë të bëj? 1.70 Migueli, e, me gjithë këpucët e. Ua, jo më më çak këpucët. 1.70 që në këtë moshë. Nike, ka kletë Nike kam të bardha. Është më i gjatë Migueli në këtë moshë që është se ç'isha unë në moshën 18 vjeçare, për zotin valla. Nuk e ka punuar ky, nuk i ka djersirë bytha këtija. Po. Po ti, ja, ti posturën e ke shumë të drejtë, mo unë që 12 vjeç i shkreti nëpër punë. Pa, s'kam punuar, hiç, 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 hiç. Hiç, ah. A flejti nena? Maro. Nenu e ka hallin te leka të Ne shoh. kemi kaluar nga divani tjetër. O Miguel, po prapë u dogjën ato. Ai shia nenën çfarë drupe vari kari ta burr. Në më ta ndis. Da, të na u fik, na u fik. Qia në. O çuna, na gjuni në një gjë, na gjuni në një gjë, na gjuni në një gjë, na Na. gjuni në një gjë. A varë se ta ta nxjerr tabelën. Ai. Ai. Ka hallin te lekat nena bre. Që kur nga s'ma vete, nga s'ma pa leja lekët, ti se di si pa. Janë të ri të duan dalin të punojnë, o çuna unë i kam dhënë, unë në Shqipë unë i kam dhënë provat për punuar. Ah, ne kemi dhënë provat, ishim greqisht. Dëgjoni ca, dëgjoni edhe ca këtu, kam edhe ca sekrete të mia që s- pra që më kanë ndaluar edhe vetë dal plus. Jam me marrë shtëpi e kam 9 muaj e gjysmë, o shqipe, di ç'i thonë, e kam pa afat. Për kokë të këtij vllai që kam këtu. Pa afat. Tash do kishim ikur në, a, kisha ble, kisha ble makinë, unë hajde, hajde. Kam 9 muaj e gjysmë Unë kam more qef edhe. të marr makinë, Se po dia të kam punoj, të blej një makinë ajo. Unë un kam qef e unë të punoj, do dalim të Do punojmë. blej makinë, mua më është fiksuar makina. A, Kur të punoj do ta marr një makinë. Do blej makinë s'ka. Unë Ju po tani, thoni, ju po tash, thoni, po çfarë të bëj që ju po është thoni, në shtëpi, pa unë kisha ikur. ju po thoni, jo po pse rri kaq vonë në në TikTok, po dua të bëj edhe dushin, ta dini se kam për të bërë edhe dushin o vlla. Çfarë të bëj? Pse mos e kemi edhe unë dushin aty të lajm si njeri, e, e nisa dushin më ngeli pa bërë. Edhe juve gjithashtu ju ndihmon Zoti. Amin inshallah. Mi që është edhe natë dhe është më mirë kur lutesh. Ma thënë që thua Ku është nena? Ja, aty Edhe është juve. po fle. Hajde çuna, like e share. Mm, Prindrit i kam në Vlorë, vallai. Pse mos e bëj edhe unë një dush? Avash, avash, e di që jam merre shtëpie, paktën TikTokun e kam, nxjerr ndonjë lek, 200.000 leka pllaka, dhe një 100.000 leka lidhje, Ku i ke 100.000 leka ustaj, 400.000 leka. Edhe një dush kështu, ta bëj një dush të vogël ore vlla, të laj nenën, të, të laj veten, të laj, të lahet Migueli, këto ta bëj o vlla. Mendoj për mirë, unë se përfundova dot atëre, se më hodhën balt turinjve këta. Vajtën më hodhën balt të turinjve, më nxorën keq me njerëzit. Ule sa një koment, ule, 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 ule. E, f- e mund e bërin mute çfarë? E, e, Linda. E, e çaj. Prit. Sa lek bën për live ti? Po çfarë ja sot? Jo, be, jo, po them për këta prit. Ë? Kush? Ja, jo. Ai. Nga familja ndihmoj? Jo, s'kam përkrahje nga Po asnjë. jo, prindrit aq marrin çfarë. Ku ku kam? Përkraje, përkraje nga prindrit, jo Unë se s'kemi. prindrit- Kemi, Pusho. Kemi përkraje, po nga ai sa ka mundësi një 50 që një 100 sa Shiko, mundet. as 50 as 100, Mua mi 100 dërgojnë, mezi në- mezi i dërgojnë. Jo, mua mi dërgojnë, po pavarësisht Levis nuk e di pse. Tashi Levisi. Mua mi dërgon Unë, babi. shko, prindrit unë i kam të divorcuar, me sa t'ju them t'ja u bëj të ditur, i kam të divorcuar prindrit. Secili shef punon për veten e vet. Po babi Edhe mua më do më shumë Edhe më janë dërgon këtu në leka. Shqipëri, janë këtu në Shqipëri. Nuk u kanë çfarë bëjnë, e kuptoni? Nuk kam çfarë bëjnë. Edhe unë që kam futur, që jam futur këtu në TikTok, kam menduar si të futem që të nxjerr në një diçka Ti, ti që thua, të nxjerr diçka për të rregulluar jetën time, se ka s'kam pasur përkrahje. pse më përkraje nga prind kush nxori pe atë Po mirë, më nxori shyqyr, Babi, e. falenderoj babën atë ditë që më erdhi shyqyr Zotit, a Kush kupton? të dha, e kush Po të nuk e dha? kanë mundësinë në aq të madhe, valla. Ai është madhe, po çfarë të bëhet babi, të bëhet Maman, e, të mamaja, vitet për ne? mamas time kanë 3 vjet që i kanë vënë apellas në Zvicër, edhe nuk vete të punoj dot. Pa punon tek kështu BBC. Punon te babysitteri me jam në Zvicër, 1000 euro në muajt, 1200 euro e kishte atje. Qa më do më dërgoj mamaja? Mamaja 5-600 mijë leka rrogë merr. As ka punuar hiç. S'ka punuar hiç. Babi lan qiranë edhe, edhe bashku qiranë ujë dritat. Unë rash edhe me arrest shtëpie. Edhe mamaja lan ujë drita me njanë. Me qenë se jeni 812 veta, do më kuptoni njëherë sinqerisht o çuna, do t'ju flas për një gjë. Par, për, për një diçka të vjetër, për një histori të vjetër shqipe. Për një histori të vjetër. Për një histori të vjetër që më kanë hedhur, më kanë hedhur baltë e kanë shpifur për mua. Po të jeni të sinqertë dhe të më kuptoni. A kuptoni? Klevisi asnjëherë, tash dëgjoni me kujdes, Klevisi asnjëherë nuk ka prishur lek me kurva. Këtë ja u them unë. Këtë ja u them unë o çuna. Nuk vete pas kurvave unë vlla. Asnjëherë s'kam vajtur pas kurvave, siç mendoni ju, jo i ka dhënë Serena Sulës, jo 1000 euro, jo po 500 euro, jo po kaq, jo po kaq. Asnjëherë në jetën time, më kuptoni dhe Po njerëzit çfarë bëjnë, njerëzit flasin për keq si me Unë kisha, tani kisha 5000 veta live çdo ditë. Më shanin që të gjithë, që të gjithë dilnin më shanin. Të tërë, të tërë sa që ishin, të tërë ishin mbledhur tërë TikToku kundra meje, valla. Tërë TikToku kundra meje ishte mbledhur. Të më hedhin balt, se si si të më prishin imazhin mua këtu, që më nxjerrin keq me juve. Juve, do me thënë jeni ju ata që mashtrohen. Pastaj, e be, ju thonë diçka për këtë njeri dhe ju e besoni. Unë asnjëherë, unë hyra këtu për hallër, nuk kisha hyrë unë këtu për të Për të për të bërë bërë leka dhe për të bërë qefin e kurvave, valla. Po tash edhe i ri jam, do dal një coper në një kafe, në një gjë deri diku. O Valter djali, ku je re gjigant? Se tash i të pash. Valter. O Valter ndou. Ju ruaj Zoti krejt njerëzit e mirë që janë të, të ndihmë.